Drejtori i policisë së Kosovës Gazmend Hoxha tha se nga të dhënat që i posedon policia vitin e kaluar disa persona shkaktonin aksidente të qëllimshme për të përfituar nga sigurimi. Kanë të dhëna për vepra penale dhe raste të kundravajtjes së shoferëve. Hoxha tha se edhe ata që mbrëmjen e së shtunës organizuan një gartë ilegale, që u amori i njëjtën tretërime, kanë precedent të kundërvajtjeve në trafik. Policia e Kosovës ka databazë për fillimin të krijimit të saj, jo vetëm penale, por edhe për raste të kundravajtjes, edhe këta persona që kanë marrë pjesë të ditë në gare dhe të tjerë që kanë qenë në cilësinë e tifozëve ose shikuesve, kanë precedent të kundravajtjeve në trafik dhe si shtaj dhe ministri edhe në organizim të garave thaj. Bile bile ne kemi pasur raste vitin që shkoi, kur kemi hetuar se individ të caktuar me automjetet e tyre bëjnë shpesh aksidente të trafikut. Pastaj hetuesit tan kanë bërë analizë dhe kanë parë se po bëjnë aksidente të qëllimshme me qëllim të përfitimin nga sigurimi i tyre. Dhe pastaj kemi arrestuar, kemi bërë edhe hetime penale lidhur me ta.